Horoskopi ditor e diel 6 tetor 2024. Dashi, perspektivat janë shumë të mira sot për jetën tuaj në çift. Do të ndiheni të plotësuar dhe gati të hidhni çdo hap që do t'ju sugjeroj partneri. Beqarët do të jenë të turpshëm dhe nuk do të përfitojnë nga ftesat që do t'ju bëhen. Edhe sot do të mbeten me statusin që kanë. Në planin financiar do të mbizotroj gjatë gjithkohës ekuilibri. Do të kryeni të gjitha shpenzimet e domosdoshme. Demi, marrëdhënia juaj në çift do të jetë mirë gjatë gjithë kësaj dite. Do e zgjidhni të gjitha mosmarrëveshjet me maturi dhe kujdes. Beqarët duhet të maten disa herë përpara se të pranojnë ftesat që do t'ju bëhen. Jo gjithmonë njerëzit janë ashtu si duken. Gjendja e financave do të jetë shqetësuese. Duhet patjetër të merrni masa strikte sepse përndryshe mund të keni vështirësi të mëdha. Binjakët, do t'jeni gati të bëni dhe ndonjë çmenduri të vogël sot ju të dashuruarit, vetëm që marrëdhënia në çift të jetë sa më e ngrohtë. Beqarët do të marrin propozime mjaft interesante të cilat do t'ua ndryshojnë përgjithmonë të ardhmen. Financa do të jenë her pas here shqetësuese, prandaj duhet të tregoheni të kujdesshëm me çdo lloj shpenzimi që do të kryeni. Gaforia, jeta juaj në çift do të jetë mjaft e animuar gjatë gjithë kësaj dite. Do t'ja kaloni mirë pranë partnerit dhe emocionet do të jenë më të forta. Beqarët do të kenë ndryshime pozitive në jetën sentimentale. Do i shfrytëzoni të gjitha ftesat që do t'ju bëhen. Gjendja e financave do të jetë paksa delikate. Mos kryeni shpenzime të paimagjinueshme sepse mund të keni vështirësi pafund. Luani, do të diskutoni gjëra gjatë sot ju të dashuruarit dhe do të zgjidhni një nga një të gjitha problemet që ju kishin dalë më herët. Beqarët do të bëjnë mirë të qëndrojnë vetëm sot dhe të mos hidhen në krahët e dikujt. Situata mund t'ju dalë jashtë kontrollit në çdo moment. Në planin financiar duhet të merreni me zgjidhjen e problemeve të së shkuarës në mënyrë që të jeni të qetë më pas. Virgjëresha, yjet do e destabilizojnë sot jetën tuaj në çift dhe problemet në çift do të jenë të njëpasnjëshme. Do të jeni kokëfort dhe nuk do të pranoni për asnjë çast të hapni rrugë. Beqarët më në fund do t'i pranojnë propozimet që do t'ju bëhen dhe do të fillojnë një lidhje interesante. Në planin financiar do e dini mirë çfarë hapash të hidhni, që gjendja të mbetet e qëndrueshme. Peshorja, jeta juaj në çift do të jetë mirë gjatë gjithë kësaj dite. Do e dëgjoni me kujdes personin që keni në krah dhe do merreni vesh me të. Të shkuarën delikate do e lini pas krave. Beqarët do të jenë të trishtuar lidhur me një çështje profesionale dhe nuk do të kenë kohë për t'i kushtuar dashurisë. Në planin financiar gjithçka do të jetë mirë për ju dhe mund të hiqni dhe disa para më njan. Akrepi, do jeni të vendosur të zgjidhni të gjitha problemet në çift një nga një sot. Dielli do të ndriçojë sërish dhe emocionet do të jenë të njëpasnjëshme. Beqarët do të jenë më të shoqërueshëm dhe gati për të filluar edhe ndonjë lidhje pa menduar nëse ajo do të jetë afatgjatë apo jo. Në planin financiar do të ketë probleme të mëdha të cilat nuk do të mund të zgjidhni dot vetë. Shigjetari, priten momente të lumtura sot për ju që jeni në një lidhje. Çdo gjë që keni ëndërruar do të mund t'ju plotësohet më njëherë dhe do të ndiheni si mbi re. Beqarët do të bëjnë ose do të marrin deklarata të forta dashurie. Ka mundësi që gjërat të marrin një rrjedh tjetër. Gjendja financiare do të jetë katastrofike, kështu që vetëm po morët masa dhe po kërkuat ndihmën e specialistëve mund t'ja dilni. Bricjapi, do të debatoni shpesh me partnerin tuaj gjatë kësaj dite, por gjithsesi, atmosfera nuk do të nxehet aq shumë sa për të menduar një ndarje. Mbrëmja madje do të jetë më e qetë. Beqarët do të bëjnë deklarata të forta dashurie dhe do të rreqin pas vetes atë që kanë kohë që e pëlqejnë. Gjendja e financave do të jetë mirë. Do të mund t'i kryeni pa frikë disa shpenzime të nevojshme. Ujori, dita zakonshme do të jetë kjo e sotmja për ata që janë në një lidhje. Bëni atë që do të ndjeni pa menduar as pak për të ardhmen. Beqarët nuk do të jenë me fat dhe do të vazhdojnë të mbeten vetëm edhe sot.
le ta shfrytëzojnë kohën e lirë me miqt apo dhe me familjarët. Në planin financiar, mos kryeni shpenzime ekstravagante sepse në një moment do të gjendeni në udhkryq. Peshqit. Marrëdhënia me partnerin do të jetë ngrohtë dhe harmonike gjatë kësaj dite. Do t'ja kaloni mirë në çdo moment dhe do të përgatisni dhe surpriza për partnerin. Beqarët do e kenë të vështirë ta bëjnë për vete personin që pëlqejnë dhe do të mërziten pa mas. Për buxhetin do të përkujdeseni gjithkohës. Do t'jeni të matur me shpenzimet dhe do të mendoni më shumë për të ardhmen.